Unë, ku, ça, ça? Ça? Ça, të thosh për paketën që më dha? E, me shumë sene. Biles, madje, ajo ka qenë vetë që më tha, kam një paketë, dua ta jap. Po që tri herë i ka pi djeshi ti pes herë ja ki përmend Po zemra, po ti, shiko, po të flasim për ato punë, për pjesë hipokrizie, kontradite këtu, mër ç'keni dalë, moj shpirti, dashur, ti s'e ke idenë. Mos fillo ti numëroj Andrea që nga fillimi, ë, që nga fillimi, një, dy, 3, e 4, e 5, e 6, duke filluar nga ai djalë atje. Nga ai djalë, zhele ju ka bo ai djalë, edhe përsëri ju e Neve zhele na ka bo ai djalë, pse mu? Po, ju ka hedhë poshtë, sa e ka pas mundësinë momentin ju ka hedhë poshtë. Po, a je ti shoqja e tij, a je ti ajo shpirti i zemra Aleshi e preshi tona me radhë, a je? Në prime atje ju bëni zhele, ju hodhi, se u tha, ju femrat legene do nxjerri Alba, u tha, u bëri legene. Po, a u bëni? A u po, po, ju femrat, gjitha ju femrat legene këtu. Alba do nxjerrë një nga një. Ça ka jo, jo, lidhje po, Nura me këtë muhabet? Më tha mi numro, më tha mi numro. Ti numroj, një, dy, tre, katër, pesë. Me mu s'e ka pas ai. Me mu s'e ka pas ai djalë. Unë femër s'jam, ai femër s'është. Me mu s'e ka pas. Unë femër nuk jam, ai e ka pas me punën e Kejsit, se Kejsi ka fol me to. Këtu, ai nuk tha Kejsi, tha ju, ju. Po shyqyr Andrea ta qita fytyrën e shpërtheve bile si mos e ke të rëndeti. Jo, Bravo që e qite vetën. Jo, jo shyqyr që e nisa me ty. Atje ku pështy mos lëpi. Ti vetë the. Jo, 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 atje ku pështy mua mos më thuaj. Lëpin ku pështyn. Jo. Vetë the mër burrë. O zemra, mos më thuaj mua ku pështyn lëpin. Mirë dhe shyqyr që ta thash. Shyqyr që ta thash fjalën. Edhe qite vetën çfarë njeri je. Që i mbledhe i mbledhe i mbledhe edhe shkon në fund e shan njerin. Ja kam thënë. Bravo. Se ja kam thënë. Si ty Big Mama se Kejsi. Jo, jo. Të treja. Ku? Jo, jo, mos ma ke thënë. Jo, jo, jo. Ta kam thënë jo, shpirti. Jo, mos ma ke thënë shpirti. Thjesht më them, i numëroj ti numërova. Mos ma ke thënë. Mos ma ke thënë. U djem, Jo, u ti djem. the që na ka qit ai neve poshtë, unë po të them për E ka çka. bërë, e Po ka me bërë. mu s'e ka bo, se s'ka bo sen me mu mër burrë. O zemra, ke qenë ti që ke Se lobuar. unë ja kom pre. Ke qenë ti që ke Për qa lobuar. kom vepru Ke unë, qenë për ti qa, që ke për qa. lobuar duke Për thënë qa që lobu? Limi atje te zjarri ka deklaruar që dy Po ditë ka deklaru mër burrë është e vërtet. Shumë bukur, e mohoj. Jo, s'e ka mohu. S'e ka mohu. Moj në prime ai tha, s'kam thënë tha. Jo, S'kam thënë. nashta kom thënë, tha, po tha s'e moj Ja, men. ja, ja, ja. Ai ja, e qaj që... S'kam thënë. Për Ore, ai muhabetin ai atje mund te të thojë shumë zjarri. gjëra se ka arritur qëllimin që tani O është vllai, secili në punë të vet. këto më kishin bo lojë, mue atë natë e kishin bo vetë. Jo, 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 për E, te Atëherë Kejsi. por ti the për që te nuk e kam Kejsi. thënë. Ta kam bërë lojë këto dhe ti the që s'e kam Për thënë. Kejsi, Big Mama, Për që ti edhe do Roni nxjerrësh do që na shfarosë thonë. fytyrën e vërtetë të Albës dhe dy ditë. A e ke thënë? Ai S'e ke tha, thënë. e keni, e keni keq kuptu. I na keq kuptu o vllai se unë s'kam marrë Atëherë, këtu atëherë, atëherë nëse është që nga keq kuptuar, edhe unë e tërheq këtë që thash, por unë eci me atë që than, tha kjo, Kejsi dhe Big Mama. Unë po them, mos ka vë çka kontradit këtu në këtë shtëpi nuk ekziston kurrë. Mirë mos edhe ti të bën kontradit me Më thuj vetën. ku, Se mos me vetën. Ma thuj ku. Që shtash? Ku? E Me të qa? ma larë Me se qa? shtash. Me qa? Me shumë sene. Ma thuaj, me, me, unë unë të numrova. Unë Më thuaj, më thuaj Se ku. s'jam unë si tipi që O unë zemra, i të mbledh i mbledh dhe numrova. ti thom kejtë Të numrova, më thuaj ku. Bravo qoftë Më që i thuaj me ku. numrove. O, Shyqyr Nur, që o, ka një Nur. herë, shyqyr që ka një herë i Nuri, nisin do debate dhe e marrin Më vesh se thuaj çfarë se personi e ku. çfarë karakteri ka. Zemra, më thuaj se ku. Më thuaj se ku. Sa me rëndësi. Na, unë nuk Kemi flas, që se nëse kallzove, unë kam, edhe ma zi nëse vetë. unë kam vlerësim për një person, ja them vesh Mo dhe e vesh t'i kam me thënë. Dhe vesh t'i kam thënë. Kujdes fjalë që i Ti thu për mua- Limin edhe ti- për mu, se nuk ka bëth as Qa, se qa, qa ke fjalë, përshtyre qa fol. fjalë, Me qa më fjalë, qit mu qa- poshtë qa ai. fjalë, Qa the ti moj qa më fjalë, herët? qa fjalë, Qa na po ka bo ai jo neve? Po më tha aty, Qa? ju, ju femra, tha, do më Jo, gjeni femra qa dhe the më herët? Po, Para që saj fjale, qa the më herët? Qa na ka bo neve femra Limi? Legene pra këtu, Jo, para fjalës legene qa the? u zhele, E çka është ajo fjalë? u hodhi për tokë. Për një me, për Po, qa? po më, Ec, u mor hodhi burr. për tokë, mos ma bëj Ec, moj, ja, mor ja, burr. ja, ja. Ec, mor burr. E sa herë ke qita çik poshtë? Edhe s'kina- Sa herë ke s'kina qita çik bose. poshtë dhe shkoni merr cigare, mor. O, zë, moj, ma tha që Po dje. ec, mor. Mua ma Zhele tha. je ti, jo na. Mua ma tha. E. Mua ma atje. tha. Pik, Mirë, dhe mbaroj. ta tha dhe ja, ja the 500 herë disa ta dha. Po, më tha dje. Shko Po. me unë pive Po, në se kohë mua disa ta mundi. dha. Mua mumbi, ka Ja mund. dha Federikut, Ka mund, tha, s'ma ke dua dhënë të ta mu. jap unë. Ja dha Ka atij, mund, s'ma dhe Ka mu. mund, duhet të E ta mbajsh jap me unë. shnet. Kaq. O zemra, kur unë i mora kësaj pakete, ti ke vajtë ke puthur dhe Një këtë sekond, në çdo lloj lutem, se- momenti që ty s'të ka vlerësuar. E kupton? Një sekond lutem. Ha, po. Të sqarojmë diçka nga që më përmende edhe mua dhe Jo, jo, unë të përmenda për pjesën e kontraditës. Se na ka bo Një sekond. Limi neve Ja zhele. ku jemi këtu, Po, një sekond. po, s'ka E s'na ka bo. Jo. S'na ka bo. se s'e kërkush me na bo neve. Se nëse ishim kanë zhele na, i kishim hyrë krejt mi krevat tina. Po e ka gjetë atë atë brallic aty. Ja moj, thanë që ke thënë për dy ditë, tani, tani, sot, tani unë po gjej, që e kemi keqkuptuar. Qysh? Jo more kena fol na këtë gjë. Unë me Limin e kom sharu, e kom sharu punë me Limin unë. Ne kemi ardhur këtu mbas prime. Edhe në prime i kom thonë, nominimet që ti mi bëra sheqare mu më ka pëlqy se direkt e më ka thonë. Du me të nominu o burrë. Shumë bukur, unë po them. Po po po. Më e promi ti, ti mi prushë do. Jo mi jo, duhet... S'kam go tjetër. O, filxhan, më filxhan, më, ja ku ke, jo, jo, filxhanin kështu që pjeron di kafë, ja ku ke. I dhjerë sheqerin. Ojnur, Ojnuri! Nuri! Stop, po. O Nur! O bo bo. Na shite për mos të penat, pa edukat, pa familje, për ka për një mutin. Marre! Ti po më thua pa familje? Jo, jo, tash na shite neve pa familje, o njeri. Ti na shesish neve pa familje, se jena zhele. Sa jena zhele? O, Bigu, si zhele, jo jeni Pa, zhele. po, jo, jo jeni zhele, the. Jo jeni zhele, the. O, Bigu, mos më thuj s'ka je, se kemi qenë atje dhe të kam thënë, kujdes, Jo, u kam thënë bari që brinda e limit, se nuk është jo koherente me gjërat e veta. Është fol vetëm një vend me dhe u kam thënë, se ju bëri si zhele atë natë. Jo, Se jeni pranoj, po tha, se zhele e pranoj. limit, the. Tani po- Jeni po e po përdor, po e zhele e përdor. limit, Ju the. bërë Ka limi bërë si Jeni zhele. po zhele e Futen limit, xhep, the. futen Ju xhep. bërë limi si Edhe zhele. Si me zhele. shnet e kofshit, the. Si zhele. Me shnet e kofshit, the. po, Se ju po, ka po, si qenë kej me zhele. zhele prime, tha. Si zhele. Ju ka qenë kej me Si- prime zhele. Andrea, Si, si, si. Andrea, Bravo. Nëse nuk e kupton fjalën si, atëherë O Nuri, o Nuri. të ulet ta shpjegoj. Am ka dhënë mu, am ka dhënë edhe sot. Po hiq më nuk ja toleroj. Am ka dhënë Nuk ja toleroj se të vetmi njeri që e kom respektu është ai. Po edhe unë, po ti mos më thua aty ku më shty në Po, pikë. po. Jo, se atë që Aty aty e ke bërë shumë herë. Ti e ke bërë shumë herë. Duhet me E ke provoku. bërë shumë herë. Shumë sene, Ore, por nuk me është marrë unë vesh provokon. çfarë O, njeri Zama, je. nuk e Edhe ndjej. re viktim këtë moment. Nuk e ndjej unë Edhe re provokim. viktim këtë Nuk e ndjej unë moment. provokimin. Bravo. Nuk e ndjej unë. Qete. Po çfarë po flet? Sa A do për flas? limin, O, kam hajde këtu o respekt fol. për Jo, limin. jo, hajde, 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 le. Edhe nuk hajde, jam mirë, zhele as hajde. me kom kurrë. Nuk dëgjoj. O ulu këtu edhe fol. Nuk ula me një Atëherë njeri që hec, s'ka hec, respekt për ik, një ik. femër. Okej, vazhdo, vazhdo. Se qysh do me kalune? Qysh do me kalune? Jo, mos më thuaj Qysh do me kalune? nuk e përdor. U thash, ju bëri si A din që... Sodën pak ma vonë. O Nuri, o Nur, Nuri, o Nur. Ma bjedhi o, o Nur, për besë, për se qaj kena për ti të Albës, për në këtë rast që të bëm azi së Alba, a kupton? Jo, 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 mos e nxjerr gjanat jashtë kontekstit, a kupton? Ne jeni bo zhele. Ne të njohim ty, njohim edhe Andrenë, po ne nxjerr gjanat. Ja, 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 jo, se une une veç dashta me provoku kështu mua më në që i mur Alba cigare, që ja mur Albës cigare. Po pse provokohet i shok, nëse ti e konsideron? Normal se du me di ah, çfarë shok jam. Okej. Okej. Pse ti s'më ke provoku mu si çfarë shok që jam? Jo, jo, kur provokova? Ish balan se S'ka sodë, Anduel. Ha? S'ka sodë. A një vajle që të bëjmë? Po nuk kullon. Hajde, hajde, se do gjejmë sodë. Ku është kosi, da? Ku është kosi? Kosi. Ja, më, ja, ja, sa keqe. No, no, no. Andrea, kos është kjo? Kos është kjo, Anduel? Bo, bo, ke shumë. A të mishtë, që të bëjmë? Të bëjmë prova pa lekë. Hidhi vezën. E kam hedhë vezën. Për mu e ka gabim Nuri shumë ata, ku veçajt. Vallaj, shumë gabim. Ja them, po jo sot. Se ja futi kot. Mos u fol ti tani, ndërkohë që ai po i thoshte Bane pak këtë, bane pak këtë, bane o este. Se të merru me ta, vetëm bane bane të në koshu. E vetëm jepi kështu ta kostë. Ah. Është maja ajo. Maja po, peta. Jo, bur. Provo shumë mirë.